se sot u kujtum të që Ben Kraja ka qenë hetues i komunizmit. Jo, ma ja ka thonë Shlimurris edhe grupë parlamentar edhe në parlament. Heshtin këta. Po ka qenë dhe jurist i policisë fiançare, Sali Berishës. Ka qenë në kryetari i kontrolit lartë shtetit. Pse sot u kujtum të që Dvorani është aty? Jo. Që Berberi ku do të gjafës është votuar nga majoranca e PD-s, Sali Berishës për një gjykat lartë. Jo. Pra duhet marrë sa përgjithësi për vete. Ju si nuk je i madh i Zot. Ke gabuar dhe ke gabuar me thes. Dalësh i thush më fal, ore, të kërkosh falje për gabimet, jo faj. Është fisnikri. Fal më, më fal edhe për 2008-ën. Ka menduar që po bëhet më mirë, po do bëjnë elita parlamentare. Nuk ka patur kontingjent në parlamenti 97, unë kam qenë deputet 97. Edhe Sali Berisha ka qenë deputet 97. Që bandat përcaktonin 80% të rezultatit në gjithë qenat e votimit të Shqipërisë. Se s'kishte pushtetet. Jo, s'ka ardhë, asnjë hajdut botanish, asnjë trafikant, asnjë tutor, asnjë burgaxhi, asnjë vrasës. Me ligjin që këta bën gjëja për të futur elitën në parlament, u desh bëhet ligj enkas për dekriminalizimin e politikës shqiptare, parlamentin shqiptar dhe kanë lënë mandatet 2-13 veta. Pse e paska më të vështirë një lumhane të blejë një kryetar partie, qoftë ky Shlimurrizi, Sali Berisha, Rama, Lulbash, Ahmeta, se sa të shkojë të blejë 10.000 qytetarë të poshtë. Jo, më shmangullaj blejë një. Dhe sësh, ku ka zë, sësh pa gjë, nuk është sësh, thjesht shpikje kjo që deputetë caktuar kanë paguajtë 350.000 euro për të qenë në numrat preferenciale ose të afërt listës. Në lloj përfaqësimi politik nga individi s'ka lidhje as me politikën as me Partinë Demokratike. As me Partinë Socialiste. Ai pjesa tjetër. Po bëj më kollaj. Kështu që çoje ta zgjedhë sovrani, atë që quhet i zgjedhë sovran. Se gabojnë më pak 10.000 qytetarë se sa një kryetar. Ne kemi nevojë për deputet që duhet të vinë në parlament nga vota e qytetarëve, jo nga lpirja menderes apo sjelljes kryetarëve. Ja u pam se çfarë bëjnë. Ne jemi kthyer pa dashin komunizëm. Dhe për këtë duhet kërkojë njerëz publike, edhe Sali Berisha, edhe ata që kanë qenë hartuës dhe bashkautor të këtij palë ligjit të 2008-s, të 21 prill 2005 gërdecit. Jo mos ne e kishim Kadri Azmiu ka qenë deputet i Qermës. Në Sali Berisha. Ne votonim parti, partia bide Kadri Azmiu. Vran ka drejun pru Naile Bani, mësa e vjen Naile kjo Doda, me sile. Që e nëshimi ka? Na një në verën, bë tre në vera. Qytetarët zero mundësi për të quar me votë në tyre, për fetsus në tyre në parlament. Që kjo është demokracia. Kuj të vjen pun kjo? I grush qelpsira që ngrin e gdhin para dhamën e kryetarit. Pse për këte pasemi vujtë ne? Te kanë kërkuar shqiptarë të dumë Shqipërinë si Europa. Kjo është Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, por mbi të gjitha duam Shqipërinë që të jetë për shqiptarët, nga shqiptarët, sikurse ju zoti Mbizi. Po tjetër, por që të kthehet, duhet vullnet politik, duhet sinqeritet, duhet pastërti, nëse tre biznese të mbrofin xhepit, nuk i jeton. Dy që nuk të kanë i tremti për Laraska atje, apo ku diu, i bën presion. Çse ato importet durse ato? I tham këto gjë. Dhe unë nuk dua t'i shtoj as një presje. 3 miliard euro është pasurie që shqiptarët i falit Alabarit. Alabarit. Halabakve të këtyre, se unë i dhe Malabaku. Tyre shqiptarët. Alabarit, 26, 24 miliard euro ka investuaj nga revista Forbes në tjeti projekt në Serbi. Nga 160 që do t'investon të gjoja. 8 miliard euro ho do t'i apë kesh, tu 8 miliard kredi. Ti i ke falë 3 miliard euro pasurit to, 2 miliard, 3 miliard euro. 2 miliard euro do bësh portin me taksat e shqiptarëve, po për llogaritë të investimit dhe shoqërinë. Është ndërtimi 90% në pallatë biznese. A di? 140 milionë euro do t'i humbësh në arbitrazh në kompaninë gjermane të turqit që i ke përzon nga porti. 230 milionë euro i ke eliminuar taksë lokale. 3% dhe 8% ndikimit të infrastrukturës dhe për të pastrehet bashkisë Durrësit. Pra ti i ke falë ti 6 miliard euro, ai të ka investuar, do të investojë 8 milionë euro. Me këto talenta. Talle me ne. Po pra talle me ne, po nuk shkon kjo talle. Pa tjetër. Dhe, nuk shkon kjo dhe kjo është mungesa e besimit për i kaos reale dhe që të prekësh tamam nervin qytetarë atë që kërkojnë gjithë. Gjithë një hend vjedhë. Që se jetojnë bankërsin ta. Sfret, asë një opozitar për bankërs. Bankërsin në 20 vite nga 2004, 20 vite, ju ka marrë shqiptare 10 miliard euro pasurinë në toksore, naftë. Zero lek pagun të atin vitimi. Pse? Që janë trazuar që i kjenë këtë gjithë ati. Me e pra jetojnë bankërs. Që shkjë kompani, që del 20 vjet me humje, nuk falimentohë. Pik,
Ele me kaq, shumë faleminderit që ishit me nesër. Edhe unë të falenderoj për ftesën. Një zë që thret në shkretë të tjerë, thuaj dikur në libra. Ju jeni ndoshta një ndër të pakët zëra në shkretë të tjerë. Nuk kam për të rreshtur se thash, kam paguajt me qef kostën e lirisë time, kam 27 vite në opozitë, por 100 herë të kthesh mbrapsht dhe 500 vjet më japi jetë Zoti, do të bëj të njëjtën gjë. Dhe unë ju uroj një jetë shumë të gjatë përpara. Thank you.